A e manin, s'e manin men, je kon të ri jo. Në kur të kallzojnë të pralla para 200 vjetë, apo? I, i ri je kon ti, në atë vakt s'jeni kon jo. Si sot e majnë men, kur ardh Ebreheja me rrëzu Qabën. Zoti e ka mytë. Për kanë e ka mytë, për neve, neve na mbrojtë. Ata menojnë që për ta, Allah e ka lërgu Ebrehen për Qabën, se ajo Qabe ka me u bo shtëpi e adhurimit për pejgamberin që po lind, se sa për juve ju kish mytë Zoti me gjithë, me gjithë elefanta. A kupton? Andaj problem është kur njeri e menon që dunjaja ka ai sillet, menon që dielli edhe për të lind, se mos me kon ai na n'terr shumë metë, apo. Ka njerëz që kështu menojnë. Ka njerëz që menojnë që, domthon, qaq është i mirë, apo që domthon na hajm buk hatri tina, apo. Kur t'ia kqyrsh veprat, thush, mos është e kundërt helbet Allah, se e kishim hongër hala pak më mirë, mos me pa konë ti, apo. Ndoshta, ndoshta mos me pa konë do njerëz, punë më mirë i kishim pas, apo. Ndoshta, bo vaki, apo. Mos me pa pas do, do të këqij, do të ligë, mos me pas, punë i kishim pas, dhe më mirë i kishim pas punë. Ai e kthen të kundërt, apo. Andaj Allahu po thotë, ue in jerau kisfen mines semai sakitan. Nëse e shohin, domthon, ka bjen një dënim, çka thonë? Sehabun merkum. Kjo është veç punë, punë, domthon, resh, jem mbledh, ka me ra shi, kurgjë ma shumë, po çfarë dënimi, s'o punë dënimi këto. No, kjo dehje. E Kurani synon me e çpi njerin, me e kthy në realitet, mos me u mashtru mas mjegullave, mos me u mashtru mas lajkave, mas fjalëve të paqëndrueshme, mashtrimeve, po të kthehet në origjinë e në realitet. Allahu xhelle ve ala pastaj thot: "Fedherhum." Në rregull. Këto që i përmendëm janë mjaftueshëm argumente që ata të këndellen, të kthehen. E ti lej ata, fedherhum, mos u merr me ta, a kupton. Në çfarë kuptimi mos u merr me ta? Mos u merr me përpjekjen tonë të vazhdueshme që no me i bind. Se s'është punë bindje, ama vazhdo me i thirr. Ti vazhdo me mësimet e tua, ti vazhdo me përkujtimin tënd, ti vazhdo me udhëzimin, vazhdo gjithsesi. Vazhdo me u ballafaqu me dilema që ata i Prezentojnë e i shpërndajnë, vazhdo. Mirëpo, mos, mos, mos e merr seriozisht çka thojnë, se s'e kanë përnime. S'e kanë përnime. Fedherhum, deri kur, hatta julaku jeumehum ledhi fihi jusakun. Leji qështu deri në atë ditë kur kanë me e pa me sy shkatërrimin e tyne, e kanë me kuptu tani, a, a u kon, a u kon re, a ça u kon. A u kon, po më duket, a ça u kon, tani e kuptojnë, kur vije, kur vije deka, më.